Funksioni print në Python. Funksionet në Python janë bloqe kodesh që krijohen për të kryer detyra të caktuara në programim. Një funksion merr një ose më shumë inpute si argumenta brenda saj, kryen disa kalkulime të ndryshme në trupin e saj dhe rrikthen një vlerë të caktuar. Pra në këtë rast, emri i funksionit ton është shuma, i cili merr dy argumenta brenda saj, anë dhe bën, kryen disa kalkulime brenda saj. Pra llogarit shumën e dy argumentave që do të vendosen dhe në momentin që ne e thërrasim funksionin në ekran, do të shfaqet rezultati 8. Ky funksion që ne krijuam është një funksion user defined, sepse jemi vetë ne si programuesa që po e customizojmë sipas dëshirës tonë. Në Python kemi edhe funksionet built-in, këto janë funksione që janë të definuara nga Pythoni dhe ne i përdorim ashtu siç janë. Për shembull, një funksion built-in është funksioni print. Funksioni print në Python përdoret për të paraqitur një vlerë të caktuar në ekranin e terminalit tonë. Vlerat që mund të paraqiten janë vargje teksti, numra, shprehje matematikore ose vlerat e variablave. Si sintaks ne shkruajmë fillimisht emrin e funksionit, klapët rrethore dhe vendosim vlerën tonë. Keni parasysh se kur vendosim vargje teksti si argumenta brenda klapave, ato duhet të vendosen brenda thonjëzave dyshe gjithashtu. Kur vendosim numra si argumenta, nuk kemi nevojë për thonjëza. Kur vendosim shprehje matematikore, nuk kemi nevojë për sëri. Pra vetëm kur kemi një tekst si argument duhet të vendosim thonjëzat dyshe. Siç e shohim, këtu unë kam krijuar 3 funksione print ku kam vendosur një tekst, një numër si dhe një shprehje matematikore si argumenta. Siç e shohim në terminal, na janë shfaqur vlerat e funksioneve tona. Tek shprehja matematikore, Pythoni e ka llogaritur vlerën e shprehjes dhe ka shfaqur përfundimin e saj si rezultat, pra numri 1. Urime, ju tashmë dini si ta përdorni funksionin print në Python. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.